nuk mund themi që lutëm jemi Italinë, duke I pas mundësit për lutë mirë. Se na lutën disa lojtarë, mbi gjysma e skuadrës nuk dha maksimumin e vetë. Edhe kjo shpjegohet më vonë me analiza e tjerë tjerë, po. Ne duhet të japim gjithë lojtarët në mënyrë që të bëjmë një, si mas me, unë nuk I gjithë të rezultatët, po. E qartë, barazim do... Mendon që barazim... Barazim do bëja fest, po. Problemi është do ajo që do mgnajtë më shumë që të kryme dignitet. E këtova. Dhe me dignitet më të skuadrë, jetë duke u balafaqu se një nga të mirët e këti Europiani ishte që ne undeshëm e këto më të fortët. E kuptoj. Itali, Kroacia dhe po e mbyllë mirë dhe në Spanjën, është një ndime madhe për këtë skuadrë, që është një skuadrë e re dhe rezultatet me sigurit do vinë edhe më mbrapa. E kuptoj. Janë 4-5 lojtarë nga 20 vjeç, 21, 22, mos tem për Muçi 19, që si ka bo akoma 20, kështu që to eksperiencat nuk vinë kështu me kalimin e kohës, vinë me prismarjen europiane, botërore, si që tha dhe Silvinho, duhet kesh të kalosh beteja që të fitosh atë eksperiencë. E kuptoj. Që ishallah me dignitet dhe me Spanjën dhe unë them që jemi në rregull. A i ku shansi për të kualifiku për mënit më gjatë në Europian me ditën e sot me që për fatë kesh nuk e fitu më deshen. Me gjitha të kush e fiton kampionatin si pas jush? Si pas me, unë Gjermania sot më pëlqeu krasim e ndeshin e parë. Prest më lujë Franca ma shpivin pjesën e parë, më fali për shprejnë që përdora. Këshu që mbetën gjithmonë tradicional, Angli, Francë, Spanjë, Gjermani, edhe me Italinë që ajo bëhet gjithmonë edhe kur nuk, bires është ma e fort kur nuk konsiderohet si sfidante për ta fitu kupën. Kështu që pastaj shifet në I surpriz mund ndodhi me Hollandën apo me këto tjera, se 7-8 thamë ne, po disaj fillum duke I reduktu të ashtë. E qartë. Kështu që Franca I ka mundësit sepse ka individ, po nuk më ka përqyke Franca mënyra e lojës. Pse është arrogante, si është Franca? Jo, I ka mundësit për të bojë një futbol ashtu se që përqejmë ne Francën, sepse ka 3 ekipe, themi ne, jo 2, ka 3 formacione. Dhe e fillum dhe leqëm se edhe leqët janë grupë me thonë drejten, po të të shohim më vonë, po nuk diskutohet sepse individi, ka rolin e vetë atje, dhe ato nuk është se kanë një e dy. E qartë, me gjitha të ne... Pretendent. E qartë, ne do të flasim për sëri zoti Starova, kur të kalojnë edhe këto ndeshjet e parat, të kuptojnë grupet edhe, do të kemi mundësi të flasim për ekipet e mëdha. Unë ju falenderoj shumë për gjithë opinionet që datë në studio, në tonë ishte shumë lesi. Ishte kënaqësi, edhe që komunikohet dhe me Dashin, edhe me ju. Falemderit, për shëndetje ke nga studio, isha me zotin Starova.